Musa alejhi salatu wassalam, Rabbi inni lima enzelte ilejje min khajrin fakir. O Zot, çfarë dua Musa po bon, o Zot jem. Këtë shërbim unë që po e bëj popullit, për sevapet e qitij shërbimit jam nevojtar unë. Unë kam nevojë për sevape. Unë kam nevojë për mëshirën tate, se kur bëjsh ti punë të mira, fitesh sevape, ti për qato je mirë. Mundi le t'jetet, mundi le të shkoje, dituria fizikisht, materialisht, moralisht, krejt le të shkoje, të arrim te sevapi, se për qato kemi shumë nevojë. Ku e tha këtë dua Musa a.s. Kur ju dha me pi ujë vajzave të Shuajbit, edhe i përcolli ato që nuk i lejoi m'u përzie burra e gra te çeshmet, te ujnat ku dhanë ujë, edhe u kthyen ato në pushim pak, o Zot, e falenderoj Allahin që ma ke mundësu me fitu këtë sevap, për cilin unë kam nevojë, dikuj me ndihmua. Inshallah dhe na dikuj i ndihmojmë. Se jemi pejgamberët janë krejt kandil që dalin të gjithë nga një kandil ma i madh, si të thamë. Të gjithë janë, ka thonë pejgamberi për ta, el enbijau ummetun, el enbijau ikhvetun wa ummahatuhum shetta. Pejgamberët janë vëllezër nga shumë nëna. Dhe ata të gjithë dalin nga një kandil, pejgamberët. E japin dritën njerëzimit derisa ka bo emër Allahu subhanahu wa ta'ala.